Një të ardhme më të mirë për Shqiprinë. Basha mesazh majorancës. Masakrën e 25 prillit nuk e pranojnë demokratët. Në një postim në rritin social, kreu i opozitës shkruan se demokratët e Durrësit e pranojnë masakrën zgjedhore të 25 prillit. Sipas tij, sot ata janë më të bashkuar dhe janë gati që ta çojnë deri në fund misionin që kanë marrë. Mes të tjerash, Basha shkruan se ai së bashku me demokratët do e mbrojnë demokracinë dhe do të sjellin një të ardhme më të mirë për Shqipërinë. Demokratët e qarkut të Durrësit nuk e pranojnë masakrën zgjedhore, nuk e pranojnë rënjen e demokracisë. Ne jemi të bashkuar dhe gati për të çuar deri në fund misionin që kemi marrë mbi supet tona. Ne do të mbrojmë demokracinë dhe do të sjellim një të ardhme më të mirë për shqiptarët dhe Shqipërinë, shkruan Basha.